Shprehimin e kam për shembull. Ti je i djegën për dashuri, sa ka fëlot, tha. S'ka rri dot atë që donte, ënë, tashi paf ndro pllakën. Jo e kam bo për loje, jo doja me dalë sipërfaqe, po hajde shaj gjithën, thuj të nesërmen jam çun i mirë. Shaj ty sot, unë të masakroj të nesërmen, gjë se unë e kam bo vetëm që dilje sipërfaqe, jo se kam gjë me ty. E ty po të plas ty për mua pastaj. Kështu edhe puna këtë ditë. Ti shan si mirë, ti shan mirë, ti je si mirë. DJ Gimbo. E, e moj men, e moj men vitin e kalum, kur ishte... Hipokriti. Unë e quj Kingu e vlase, pa e ka qef Kingi. Respektojmë Kingin! Kur erdhe atëherë që i lujte atë kangën, kur e kishe këtu, u knaq atëherë që ishe këtu, aty mrena. Këtë breke, u knaq, sa mos vaj, se më shel, njëro sot. Edhe imagjino, je duke pi kafe me atë që e ke masakru që në fillim. A ne më pëlqen Bigu mu se... O fratello, duhet me lviz ma o fratello. Dit pas dite tregon shumë për njerëzit. Duhet me njoft njerëz ma Mateo. Big Brother dit pas dite tregon shumë për njerëzit. O Mateo, duhet me njoft njerëz. Unë po them që ti këtë lojë të merr. Qoftë ti menon që ke ardhur me strategji dhe ti e di si të reagosh të mrena, ti e vetëm të merr. Ku, ku, po nxjerr. Mirë ma Mateo, faleminderit. Çfarë kohë e mirë, më super, super. Më rrezit, o, pa, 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 pa. DJ Gimbo, si ke fjet? Mirë. Mirë, e? Dita parë. Po, dita A di çka ka me të nolë të e DJ Gimbo?